Është gazetari Kushtrim Krasniqi. Përshëndetje Kushtrim, faleminderit që je pjesë e jonë. Mirëmbrëma, faleminderit vërtetë. Gjithashtu po nisim me një herë me ndeshjen Argentinë Arabi Saudite, e cila i takoi kombëtarës së Arabi Saudite. Po, tha edhe ti, Argentina llogaritë njëna prej skuadrave ndoshta favorite për me fitu kampionatin botëror. Por mendoj që disa vota sot nuk ndryshon shumë çka rreth objektivave të Argentinës normal. Tash është pak më e vështirë për shkak se e ka me çdo kusht që duhet mi fitu të dy ndeshje të tjera për me tentu kualifikimin. Po, nëse sot nuk ka fitu Argentina, është pak edhe për merit skuadrës së Arabi Saudite që i ka befasu të gjithë me një lojë që ka bu sot, ku po mendoj që ka fitu me merit ndeshën. Argentina ka arrit me shënu një gol përmes penaltisë, ndërsa pjesa tjetër ka qenë një lojë shumë e lezushme, me topa gjatë, me krosime që nuk i shkojnë për shtati lojës Argentinës, duke ashtu këto që te Argentina është njëri pelitore më të mirë në historitë të futbollit, që është Lionel Messi, edhe me tentu të gjatë gjithë takimit me zhbloku ndeshën me krosime, është diçka e pabesueshme. Po, unë po mendoj që këto ka është dora e trenerit që u pa edhe te menaxhimi i ndeshës, te ndryshimet që bën edhe te rezultati 1-2, zëvendësoj dy mbrojtësa, futin e lojë qëndër mbrojtësin e Manchesterit edhe Akunja si mbrojtës i majtë kur u fut në ndeshje, kështu që pa ide Argentina në fazën e sulmit, Arabia po mbrojnë shumë mirë edhe ja buni shumë vështirë punën. Argentina nuk e ka prit ndoshta këtë performansë të skuadrës Arabi Saudite sepse u llogarit si outsider i grupit, skuadrës që do ta mposhtin të gjitha, por kjo nuk doli ashtu. Në bazë të ndeshjes, a e meritoi Arabia fitoren? Unë mendoj që e ka meritu me mënyrën se sa ka shfaq dëshirë edhe vullnet edhe grind për me fitu një ndeshje të futbollit. Ka shfrytzu dy raste që ka pas përmes lojës, ka arrit mi shënu të dyja, duke ashtu kuptoj që e ka ndalë Argentinën e Messit, Martinez, Di Maria, e Rodrigo De Paul, që janë futbollistat jashtëzakonshëm, nuk kanë arrit mi shënu Arabi Saudite nga loja. Oh. Mos harrojmë se golli ka ardhur pi penaltis, kështu që nëse e gjithë këto komponent i bojmë bashkë, atëherë nuk duhet mi a kontestu fitoren një skuadrë, edhe pse është një kombëtare shumë e vogël. Ta herë kemi parë Arabin Saudite 13 prej